Bashkë me urimin për festën e fitër Bajramit, që fillimisht ja përcolli drejtuesve të Myftinis Shkodër dhe më pas të gjithë besimtarëve musliman, arqipeshvi i Shkodër Pult, i Zot Angelo Masafra, bëri një lutje të veçantë për vendet që këto ditë kanë përjetuar sulme nga terrorizmi. Këto akte të rënda nuk kanë lidhje mas një besim, i dënoj me asnjë besim, prandaj dënojmë me forcë dhe lutemi për paqen në mbar botën, tha i Zot Masafra. Këto gjëra nuk janë, nuk i përkasin festë vërtet, për këtë lutje më që të ndërçojmë mend të gjithëve njerëzve që Ku, o që feja vërtet është një që që ngritet të njëri rritet dhe jetojt të, jetoj të se bashku i tjetë. Askush, si ka thë dhe kërredi në Shqipëri, nuk mund të vrasë në nëmbë të zoti, për këtë uroj që të jetojnë sa me mire këto ditë feste, të bashkëtojmë e të jetojnë së me mire, duke qënë njës që bajtë të mire, në sëse në bitë këtë të tjemi të gjukuar, në bitë të mire të bërë, o të keqë që gëmë bërë, u uroj që e mire të më rritërojnë që Edhe drejtuesit e kishës ortodokse uruan fitër Bajramin, duke vlerësuar mesajin e bukur që për kjo fest. Zotë jash përblef të gjithë besimtarve musliman a gjerime e tyre gjithë këtë muaj, e nasë jelë pace, dashuri me së njëjtë jërgjë, më të mirë, ditë më të bugra për qytetin tonë për vandin tonë. Me zemë një thëmë dhe jërgë, dhe për shumë vjetë. Bajrami i malë vjen pas një muaj të madhërueshëm të Ramazanit, që besimtarët ja kushtuan a dhe lutjes, duke plotësuar një nga shtyllat e besimit.